Zhvillimet e fundit në Partinë Demokratike kanë gjeneruar qëndrime të ndryshme të antarëve të këtij subjekti politik. Bëhet fjalë për përjashtimin nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike të liderit historik Sali Berisha nga kryetari aktual Lulsim Basha. Kryetari i Forumit Rinor të Partisë Demokratike Durrës, Dega 1, Artion Barjamaj, në një intervistë të zgjeruar për Adrianet, shpjegon arsyet pse nuk e përkra këtë vendim, duke argumentuar se është shkelur statuti që është i barabartë me kushtetutën. Nga komunikimet e përgjithshme që kemi patur me tri dhe treja të Partisë Demokratike, qëndrimi i përbashkët është që statuti i Partisë Demokratike duhet respektohet. Është Bibla ose Kurani ose është një libër i shenjtë që është për të gjithë ne dhe nga të gjithë ne duhet të respektohet. Në rastin konkret, mendimi i përgjithshëm mbi bazën e komunikimeve të përgjithshme që kemi patur me këto persona është që statuti është shkelur dhe nuk është një situatë normale. Për rjedhoj, palët duhet të reflektojnë dhe normalisht duhet të merren masa në mënyrë që statuti të respektohet, pasi qëndron themelet e Partisë Demokratike dhe është një rregullore që na shërben gjithëve ne. Referuar qëndrimit të Forumit Rinor të Partisë Demokratike Tiranë, sipas të cilit në lidhje me vendimarrjen e kryetarit Lulsim Basha duhet të zhvillohet një referendum, i ri opozitar tregon se është në të njëjtën linjë, ndërsa shumë shpejt do të ketë edhe një përfundim të përbashkët të strukturës që ai drejton. Vendimi që mori kryetari Basha është vendimi më i rëndësishëm i Partisë Demokratike në 30 vitet e fundit. Si i tillë, duhet të jetë një vendim që të jetë një vendim i bazës i njerëzve, i demokratëve, atyre që sakrifikojnë çdo ditë, që japin shpirtin fushat, që sa në momentet më të vështira të Partisë Demokratike. Nuk mund të jetë një vendim personal i një individi, qoftë ky edhe kryetari i Partisë Demokratike. Për rjedhoj, më duket një kërkesë e arsyeshme. Nuk i kam hyrë detajeve të kërkesës, por kërkesa për të bërë një referendum, pra për të marë opinionin dhe mendimin e çdo demokratit thjesht në lidhje me këtë situatë, besoj se është gjëja më normale dhe do e bënte vërtet Partinë Demokratike dhe do ishte një risi për demokracinë në Shqipëri. Kështu që unë personalisht do e mbështesja një iniciativë tillë, por normalisht do konsultohem edhe me bashkëpunëtorët mit në Forumin Rinor në mënyrë që të marrë dhe mendimin e tyre dhe mos marrë vendimin në mënyrë arbitrare. Në lidhje me këtë çështje, paktën për FRPD Durrës 1 degën që përfaqësoi, unë jam konsultuar me nën kryetarët e degës, jam konsultuar me sekretarin e degës dhe të gjithë jemi në të njëjtin pozicion. Me gjithë antarët nuk kam patur mundësi të konsultohem me gjithë individualisht, pasi është një bazë shumë e gjerë antarësh dhe nuk kam mundësi që t'i kontaktoj gjithë individualisht. Por me kryesinë e vogël të degës unë jam konsultuar dhe nuk ka mendime të ndryshme. Ne jemi në të njëjtin pozicion të gjashtë. Duke ndalur të qëndrimi se listë blu të qytetit bregdetar mbi këtë çështje, ai sjell në vëmendje mbledhjen e kryesisë së Partisë Demokratike Durrës që u zhvillua mbrëmjen e së mërkurës, ku në fokus ishte përjashtimi i Sali Berishës nga grupi parlamentar. Dy mendime pro vendimit të Bashës përfshirë të drejtuesit aktual të degës, kundrejt 7 deri në 8 të antarëve të kryesisë kundër, tregon Barjamaj. Në degën e Durrësit kemi patur mbledhje dhe duhet vlerësohet diçka. Ka patur komunikime dhe bisedat lira dhe demokratike. Kushdo prej nesh pati mundësin që t'japi mendimin e ti, idejnë e ti në mënyrë të pa influencuar dhe të pa ndikuar. Ka mendime që janë pro vendimit të kryetarit Basha, në mbledhjen e fundit ishin dy antarë të kryesisë përfshirë kryetarin e partisë, dhe ishin rreth 7 ose 8 antarë të kryesisë që u shprehen kundër vendimit të kryetarit, më shumë kundër mënyrës se si u bë, pra pjesës që nuk u respektua statuti. Ndërkohë antarët të tjerë të kryesisë nuk u shprehen, pasi gjykojnë të arsyeshme që ta mendojnë akoma më mirë situatën dhe të vendosin rreth pozicionit që do mbajnë. Respektohen edhe për këtë vendim, respektohen gjithë, nuk i duhet ushtruar trusni askujt. Duke
duke kërkuar mbështetjen e drejtuesve politik, kreu I forumit rinor të Partisë Demokratike Degës 1 Durrës, shprehet se nuk ka rrugë tjetër për të sjellë risi dhe ndryshim. Jam krenar për punën që kemi bërë bashkë me bashkëpunëtor, kur kemi marrë drejtimin e FRPD Durrës, pak të ndegës një që përfaqësoi, ka qenë një degë me shumë pak antar aktiv, kështu që e nisëm me një rreth me 4-5 persona, sot kemi një rreth me 100 antar aktiv, sot marrim përsipër problematika në qytet, sot jemi grupi rinor opozitar më I fuqishëm në qytet, shumë protesta për kauza drejta që janë ngritur në qytet, ne kemi qenë në themelet e këtyre protestave, në themelet e organizatorëve, në bazën e njerëzve që kanë dhënë orientimin dhe argumentat kryesor për organizimin e këtyre tubimeve. Kemi organizuar trajnimet ndryshme në qytet për 3 ditë në mënyrë që niveli I përgjithshëm të rritet. Përfshirë dhe unë kam qenë pjesë e këtyre trajnimeve, pra jam trajnuar, pasi nuk mendoj se jam shumë më I zgjuar se tjerët, apo më I zgjuar se tjerët, kështu që unë mendoj se kemi qenë një risi në qytet, dhe politika e Vangjush Dakos dhe personave tjerë të Partisë Socialiste që kanë drejtuar qytetin, ka qenë një politikë boshe, në kuptimin që në këmvështrimin publik nuk paraqiste asnjë ide, asnjë risi, asnjë ndryshim. Ne me aktivizmin ton besoj se kemi dhënë një impakt pozitiv qytetit. Kemi treguar që qyteti ka njerëz 33 plot të përgatitur që mund të japim një impakt pozitiv për të mirën e qytetit. Nga ana tjetër, drejtuesit politik duhet ta kuptojnë që këto 33 duhet mbështeten. Qofse nuk mbështeten, atëherë mentaliteti I vjetër, idetë e vjetra do mbeten gjithmonë në fuqi dhe për rrjedhoi nuk do vi ajo risi politike që pritet në qytet. Të ardhmen e afër të opozitës, opozitari Dursak e shën me shpresë, një energji që mund të krijojë një dallg që mund të rrëzojë këtë qeveri. Dhe nëse kjo nuk ndodh, largimi nga vendi është një alternativë e hapur. Është përgjegjësi e klasës politike të japin të rinjve shpresë, mundësi dhe hapësira. Në të kundërt, kostot duhet I mbajnë vetë ata që marrin vendime të tilla, përfundon ai. Si individ, nuk po flas si drejtues FRPD, unë mendoj që ndodhitë e fundit kanë qenë ndodhi pozitive, kanë dhënë një lloj energjie, një lloj intensiteti, një lloj patosi në bazë, praktikisht u rizgjua, sepse ishim shumë qetë dhe ishte një lloj qetësie që pak të në mua nuk më shkonte për shtatë. Kështu që situata ndodhitë e fundit kanë ndezur Partinë Demokratike dhe ka shumë mundësi që të krijohet një dallgë aq e fortë sa që të rrëzojë edhe Partinë Socialiste. Kështu që unë jam entuziast, jam pozitiv dhe shpresoj shumë që gjithë qytetarët e Durrësit, gjithë Shqipërisë, gjithë demokratët ta shfrytëzojnë këtë moment për të krijuar një parti demokratike më të fortë, më të fuqishme, në mënyrë që të mbrojë interesat e qytetit të Shqipërisë dhe të realizojmë ato që është qëllimi I çdo force politike, cilën Partinë Demokratike në pushtet. Nuk ka të rinj në Shqipëri që nuk e mendojnë pjesën e largimit nga Shqipëria. Kështu që mendoj se është një situatë shumë delikate, është përgjegjësi e klasës politike, e njerëzve që kanë gjëra në kontroll sot, që këtyre të rinjve t'i japin shpresë, t'i japin mundësi, t'i japin hapësira. Qofse kjo nuk ndodh, jo vetëm unë, po shumica e të rinjve do tentojnë të largohen dhe kostot do I mbajnë vetë ata që marrin vendime të tilla.